Gjatë kohës luftës jam konë në Gjermani dhe sigurisht ëndrra ka qenë për me u kthy. Ne duhemi me metodat që i kemi pa të shtëpia jonë, siç i presim musafirët, njëjtë me i prit. Po rikthehemi përsëri në episodin e radhës të Në Zoom, e tash kom nderin dhe knaqësinë me ju informu, po edhe me ju argëtu me diçka shumë interesante. Ju e dini, shikues të Në Zoom, që gjithmonë i du këto histori suksesi që mbrapa kanë gjëra personale, kanë suksese, sfida, vështirësi, po mbi të gjitha kur kurorëzohet gjithçka me shumë gjëra të bukura, normalisht që edhe na mediat mundohemi me ju qëndru pranë, duke i promovu në mënyrën më të mirë të mundshme, qysh është rasti i hotel dhe restaurant Harea në Suharek, ku prapë po them kam nderin dhe kënaqësinë me e pas një prej personave që realisht na ka mungu shumë, edhe rikthimin ka vendosur me bo pikërisht në Zoom, duke ndarë me ne rrugëtimin ndër vite, sukseset dhe mbi të gjitha gjithçka rreth frymëzimit për të rinjët për ta bo një gjë shumë të bukur këtu në Suharek. Bëhet fjalë për zotri Adem Veselaj. Kënaqësi shumë e madhe dhe a po më tregon ku po e gjen energjinë? Mirë se keni ardhur fillimisht, ju uroj mirëseardhje, faleminderit për vizitën. Energjia gjithmonë buron nga vendi, nga këtu. Këtu jemi rritë dhe sigurisht edhe kur kemi qenë jashtë, edhe pjesën e kohës që kemi kalu jashtë, na ka mungu shumë. Prandaj si vjen këtu, fut, mushesh energji dhe ka mjaftueshëm energji. Harea, ku lindi ideja, pse lindi ideja, e keni kurorëzu, po them prap, një punë shumë të madhe me një sukses, gjë që ju përgëzoj personalisht pa qenë në rolin e gazetares. Qysh kanë qenë fillime, çfarë kujtimesh ki? Po, unë gjatë kohës luftës jam konë në Gjermani dhe sigurisht ëndrra ka qenë për me u kthy. Pas kthimit nga Gjermania kemi fillu me transport, me turizëm, kemi pas shumë mundësi me vizitu shumë vende të ndryshme dhe natyrisht ku kemi shku, kemi pa diçka të mirë, gjithmonë kemi mendu ato me sjell te ne në Kosovë. Dhe kështu gradualisht janë kriju kushtet, na kanë ardhur mundësitë dhe kemi fillu një investim i cili besoj se tashti më plotëson dhe ndjehemi plotësu me këto. Je krenar për këto, po besoj që veç ka arrit me realizu. Pa tjetër, kjo është, mendoj se, e di se njerëzit kanë bo gjithçka, kanë bo investime edhe më të mëdhaja, po për neve është ndihem krenar. Cilat janë ndoshta ato komente që don me i nda me neve, zotri Veselaj, të njerëzve që janë ardhë dhe kanë pa që në një vend mund t'i gjithë të gjitha? Po zakonisht ka komente pozitive edhe ndjem krenar me këto, më pëlqen. Normal, kur kemi fillu me bo këtë investim, kemi pas edhe ne hezitimin se mos jemi pak ma herët, mos ka me pas probleme, se përjetojmë një periudhë kur bota është shumë e çrregullume, po pasi që kemi fillu dhe pritjet e njerëzve kanë qenë të mira, thjesht është hjek ajo dilemë se ja ka vlejt. Një ndër vendet të preferume në Suharek, akoma pa i mbush një vjet. Qysh është e mundur? Ndoshta tri pikat forta që njerëzit duhet me ardhë dhe me ju vizitu, që njëherë vizitor, pastaj mik të bëhen me ju. Unë jam mundu që fjalën me ja lon profesionistët. Për shembull, kur kemi fillu në fillim, kuptohet dizajnin, arkitekturën, ja kam lon arkitektëve, me ata kemi bashkëpunu. Pastaj kur ka fillu restorani edhe hoteli, sigurisht jam mundu që kuzhinierave me ja lon fjalën ata me e thonë. Pra secili të ketë një rol edhe me i nda përgjegjësitë. Ka marrë prej atyne këshilla se si me e bo dhe besoj që deri tash jena koordinu mirë, kemi shku mirë, pra është kemi arrit me i kthy njerëzit me pa se edhe te Harea është një vend ku mund të shkohet me familje dhe mund të kalon mirë. Çfarë shërbime mund gjejmë këtu? Po këtu janë shërbimet, restoranti ofron shërbime, ka një meny tradicionale, mundohemi me qenë të tradicionale, por gjithsesi nuk i kemi ikë edhe asaj që është moderne evropiane. Pastaj kemi dhoma hoteli që besoj se ju i keni vizitu dhe nuk kanë dalë edhe aq keq. Kemi një sallë të naltë për eventet ndryshme, për shembull fejesa, ditëlindje, organizime ndryshme. Përgjithsisht e kemi bo një kombinim që njerëzit do t'i kenë mundësit me i mrri. Shumicën nga ato që ju duhen, jo të gjitha, mos thojmë. Po flisni për pjesën e sallës së eventeve, po në anën tjetër po e shoh këtu që stafi, secili në punën e vet. Një përshëndetje, një si a je mirë dhe kafja është prej më të mirave që unë i kam shiju, se unë e kam shumë problem këtë pjesën e shijimit të gjërave dhe pastërtisë mbi të gjitha. Sa jeni mundu me qenë shumë të kuruar deri në detajin e fundit që një pushues që të vi për një me ju vizitu krejt kohën. Sa ka rëndësi që me pas njerëzit e njëjtë afër? Puna e stafit është një sfidë, sfiduse, dhe ne në Kosovë mendoj se kemi ma shumë aftësi se sa që mendojmë që kemi. Edhe na kena pas probleme, për shembull, kur kena pas musafirët e parë slloven ose gjerman, ka një lloj hezitimi. Po unë jam mundu me këshillat e mia me ju thonë se them njerëz dhe vetëm me qenë mikpritjen tonë, nuk kemi nevojë me lujtë rolin e një francezi ose të dikujt tjetër. Ne duhemi me metodat që i kemi pa te shtëpia jonë, siç i presim musafirët, njëjtë me i prit. Edhe ka has në mirëkuptim. Mendoj se ja kemi dalë, njerëzit kanë pas komplimente të mira. Pra çdo njeri i kam thonë ti sillu siç sillet familja jote ndaj një musafirit që të vjen, edhe nuk kemi diçka tjetër. 2026 ka fillu, është muji i tretë, po çka do presim vazhdimësi? Ndoshta do zgjerohen edhe me pika të tjera, po do njëherë me i jap shumë fokus në pjesën e marketingut në këtë pjesë, që njerëzit ta dinë që është një vend ku për njëma mund të gjesh të gjitha. Planet e tona gjithsesi janë edhe më të mëdha, ne kemi plan që të zgjerohemi me një sallë të madhe të darsma. Asha do të arrijmë që të fillojmë këtë vit apo në vite tjera, por si gjithsesi planifikojmë që të kemi edhe një sallë të madhe që kemi mundësi me marrë edhe grupe ose darsma ose evente që kanë me numër më të madh të pjesëmarrësve. Më të madh. Qa do ju thoje njerëzve që akoma nuk e kanë pas fatin me ardhe dhe me shiju gjithçka çka Harea ofron? Unë ju kisha thonë eni, provone, besoj se nuk do zhgënjeheni. Do na falenderoni më sakt. Patjetër, besoj se po. Ne do mundohemi do jemi gjithmonë në shërbim të atyne që vinë, me ato mundësi që i kemi, me ato njohuri që i kemi, do të vazhdojmë gjithmonë me u përmirësu, se normal edhe mund të kemi në ngeci dikun, por gjithmonë do të vazhdojmë që të arrijmë që t'ju bëjmë shërbimin sa më të mirë. Okej. Dhe për fund, ndoshta edhe shikuesit kanë qef me pa për krejt këto pjesë që po fol, për shërbimet, për kafen që e përmenda dhe për pjesën e dhomave, me na bo ndoshta një xhiro edhe me pa pak a shumë edhe me shikuesit se çka Harea realisht ofron. Po, patjetër. Do të jetë shumë kënaqësi. Biseda e këndshme vazhdoi edhe jashtë kamerës ku themeluesi i Harea ndau me shikuesit edhe momentet brenda këtij kompleksi kaq të bukur e të pastërt. Restaurant Harea, një koncept krejtësisht i ri dhe i paparë deri tani në Suharekë. Pas një investimi të madh, ata kanë sjellë ushqime të shkëlqyera dhe një shërbim të nivelit më të lartë. Kanë ngritur standardet e gastronomisë në vend. Me kuzhinier me përvojë dhe një staf profesional, Harea ofron një përvojë gastronomike që do t'ju bëjë të ndiheni si asnjëherë më parë. Përjetoni një meny që kombinon traditën e inovacionit, shijoni çdo kafshatë që do t'ju mahnisë. Rezervoni tani dhe bëhuni pjesë e eksperiencës sonë. E për fjetje, çfarë të themi tjetër? Rahati, dritë natyrale, ambient modern dhe i qetë. Hotel dhe restaurant Harea në hyrje të fshatit Reçan, 2 kilometra larg qendrës së Suharekës. Sepse kujtimet qëndrojnë me ju gjithë jetën, Kujdesuni t'i bëni të bukura siç jeni dhe ju.